Kombinimi më i mirë i megabajtëve, minutave dhe SMS, tani më mban Vulon e App, që Telekom e sjell në kombinime nga më të ndryshmet. Ju mund të zgjidhni atë që ju përshtatet më shumë, por gjithsesi unë duhet ju them që me zgjedhjen e këtyre paketave App, ju përfitoni edhe ulje çmimi në çdo smartphon që bleni në Telekom ose në telekom.com.al. Për të parë listën e këtyre smartphoneve, mjafton të klikoni në linkun më poshtë. Elon Musk dhe kompania e tij Boring Company me sa duket kanë përfunduar një ndër fazat më të rëndësishme të një projekti cili kushton 58.5 milion dollar. Bëhet fjalë pikërisht për tunelin e famshëm që Elon Musk ka vite që është duke punuar dhe së fundi ka përfunduar pikërisht të gjithë tunelin në pjesën e nëndeshme të qytetit Las Vegas. Ky projekt i cili mendohet në fazën e përfundimit do të transportojë plot 4000 persona në brenda një ore dhe një distancë e cila do të përshkohet në një makinë normale prej 15 minutash nëpërmjet automjeteve alternativ të Teslës dhe nëpërmjet këtij tuneli do të bëhet e mundur për vetëm 2 minuta ose edhe më pak, pretendon Elon Musk. Mbas kësaj faze tani mendohet që skuadra Elon Musk është duke punuar për sipërfaqen e këtij projekti, i cili mendohet që do të përfundojë plotësisht në vitin 2021. Akoma nuk dihet se me çfarë çmimesh do të operojë ky projekt dhe ky tunel me makinat e shpejta të Elon Musk, por një gjë është e sigurt, nuk do të ketë abonente, çmimi do të jetë shumë i lartë. Dhe nga ana tjetër, me sa duket, jo vetëm pandemia, por asgjë nuk mund të ndali egon e Elon Musk për të përfunduar këtë projekt.